Lidhem pak me Kosovë Gjocin, sepse jemi në fshatin e të ndjerës, besoj me familjar, nuk e di me kë është Kosovë tani, po të më prezantoj. Po, Jonida, unë jam këtu në shtëpin e familjes së të ndjerës dhe jam me Leonardin, vëllahun e të ndjerës pra, me cili normalisht dhe të munduon që të cilim paka shumë rëfimin e familjes rreth asaj se si e ka kuptu, se ka pas dushime, dhe pjesën tjetër dhe më vëndë që do që këta e kanë mundësin të na thonë të na tregojnë. Qëllimës Leonard shprejnë ngushëllime dhe minja personale, por edhe të gjithë stafit e Renewsit për humbjen që keni pasur si familje, një rast Tiran, i cili normalisht e pak shumë ka prekur dhe ka të kënditur gjithë opinionin kosovare shqiptarë. Kisha dashtë fillimisht në tregoni pak shumë si e keni kuptu gjithë rastin, si ka ndodhë, do thëmë deri kër e keni kuptu se qëfar ka ndodhë me votën. Së më e dua të ju falenderoj shumë që keni gjithë kohë me ardhë, me na vizitu. I falenderoj gjithë media që kanë ardhë dhe janë kujdes për neve, se që si është gjendja, për mund të përballojmë këtë rast, se me duhet të jetë është tragjik. Dhe rastin e kena kuptu, rastin e kështë pandohë dikon në orë 20-20 minuta, ne kemi kuptu dikon nga ora 22-20, ashtu thuja më ka telefonuar bashkëshorët e njëme, më tha që e kanë vralja i dole. Edhe unë më ndovëta që e kemi një djallë të agjës, që ka një djallë dënë, më ndovëta që e i spari. Po, kur më tha që me thirë dhe njerë, tha jo lirë i donen, se ka ti që u keq kuptu që nuk shkova në shpi t'il, tha po lirë i donen. Atër me vrap ka marrë dhe në shtëpje, kur e dhe në shpi gjendja ishte shumë e rëngë, kësha prindë talibani osur, edhe fuqia e Zotit, ma jepi që i ku marrë, i ku mpype në vetur, dhe jem njësë për në spitalin Rejnal të Gjakovës, ku aty e ju mundu mja jepë me një qëtsus, mi qëtsu për situatën, ta ka shumë më desha me ullëm tua është e sakt, apo jo, po ty ullëm ti me me, nuk ju të regoj shafrëndve që është e sakt, të isha jo se ka njëtë në bogatem, jo se vësishne, e insistimi ty në përke gjithë që është më shku në Prishtin, unë isa për Prishtin, pasi e pova që janë në gjende stabile, ku shkova në qëtuke, më thanë që lërdojnë në kështë këtu, më thanë mundu më shku në polici në Dragodan, në stacionin policor në Dragodan. Edhe shkum në Dragodan në familje, në ta, edhe aty ishën të në fëmija, në stacion policis mama, policia në përten shumë mirë, në respekt shumë të madhë, në afron, ishën konë policia, edhe aty shkum në imi të jetë deklarat, në një shokhtine, edhe fëmija, halion ishte të fëmija njerë të morën të dim, e në gjendje të mirë shëndetësore, se përlirdojnë nëse ke e vërtit se e zbulohon e që është vra, i morën fmi, ma afrun, në tregun fmija pak se jenë shumë të afrun në mu, dhe i kompas shumë afer. A vrejtje, Leonard, diçka të rëfimi fmive dëshim? A keshin fmija dëshime në ato? Në ato momente isha vetë shumë i shumë keq emocionalisht, edhe vetëm dësha me ditë që fmija janë në mirë, se përlirdojnë nëse ishe kuptush me kësha ditë që ishe i ka ndohë. Edhe erdhën fëmija, më thënë që doj në ka një plasti, doj në ka dojnë dikush në ka dojnë parët me jaje, po të dojnë në tja ku mja parët, i kishë pasë shëngu në ndorë ku një t'i hobel, më tha që ta dojnë parët, se në tja ku mja parët. Edhe unë e kërkova fil për policista është kush në imi, du me vjetë për rastën, më thënë që në imi është ta njerë të në pyrkje, ka gjenë në prokurorin, në morë në pyrkje, edhe, okej, e pritëm dhe i dikun ka ora një ndishka pas mesnjate, dojnë në imi, i urtuar, i shukatur, në kalëtër për zgjonin, tha unë e thajnë konë në makinë, tha në ka dalë, nuk i kun pa, tha hejnët, në ka ndalë, tha në revolle, tha edhe kanë thonë qëtë një krejtë shka keni, tha unë i kumë një jetë krejtë, i kumë thonë lëri dojnë si jep i krejtë shka ki, tha edhe i kumë qëtë dyrë, tha edhe i kumë thonë dilni në gjuhën së rëndezë, springa, dhe në kështë ikni. Edhe tha, fëmija dole, tha dole, adhon e i kapa fëmijë në gjitha rrugës për pjetë, tha, kërë më këthim mrapa, tha nuk e kumë pa lëri dojnë. Si ka mundësi dyrë të qëllën për krejtë, për lëri dojnë së qëllë. Automatikisht vrasë se nuk ka punë me pasagjerën, nuk ka punë me njerën që është duke vëzitur veturën, në ndalë. Po për mdoke që sa ku kërësuri shkonë lëri dojnë a më të rajonë, edhe në tha që mas ka mësë rinë kalu, tha duke një 5-6 metra, tha ku me i krizma, tha ku nuk ku në bice ka ndronë, tha e më shku një pështot minë,
pasi e konfliktin ka i kam thirr policin, ka nën policia, si lanë me shku në vanë gjarja, më tha një orë në kërë, më pas më kam thirr densa si në policisë, se o brak. Kur, Leonard, kene fillu ndoshta me dyshu, sepse kjo ndodhe u pasi një grabitje me fatalitet? Dyshimet njerë në familje në tonë nuk kishin vend, nuk kishin sepse asë nuk donin të besonin. Dhe të nesërmen ishim në familje, ishim gjithë të lodhur, të raskapitur, të mërzitur, shumë. Edhe vishin shumë njerëz, nga kamin angushtu, nuk në leshin asë me dalë për i dere. Tiku nga ora një mblajt, këmë du mblajt në zdit, djali agjës, laja dhe të zakuim, më thanë që të me kontaktu me Naimin, me thonë shka ka bot, ku lojdojna, sepse nuk kishim mora asë një kontakt për ti në heq. Aja të njatë, një natë për para, kur të akum e toj, të regoj rasin edhe iki. Shkojnë, ka shkojnë sfis, edhe unë e mora si kisha familjarë të një shumë keq. Fmini morëm na. Edhe, fmini morëm na do në vacaj. Njesë me një mblajt, dhe shka të mblajt, të ujë më sukun, i në njësë për Prishtinë. Domthon, dhe që dhejë s'keni pasë më asë një komunikim me Naimin? Asë një komunikim, heqë, heqë, heqë. Asë me tregu ku atë një sanë, heqë, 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 s'ka ndodhë, asë një komunikim. Pasof. Kena shku, nuk kisha numër të Naimit. I bëjke numëri, po ma nalë ke dikush. Edhe, rava në kontakt me një dikon, thash me një shofer. Unë ato nuk e në gjisha, kontaktua me ta. Në ta Naimi është në Sves, hajdi këto. Kena shku në Sves Diamond. Masi kene arrit aty, i kom thonë aty në kona pak Naimi që shtu, po i na shku në elk, i kena par, i shku në rat, shku në shtu ty në do keks, në do sen, ty hangër, ty unë të isha është të mërzitur shumë, më ka mënduat me më forcu veten, asë i lajma të isan edhe njerë, është i një thamë, ka zonë atë qërë është tek, shka ka ndodhë, që shka ndodhë rasti. A ke vrejt dalim në ato që fare ka të regu për ta zonë? Po një natë përpora shumë pak të regoj, së është të regoj dishka shumë. E të njësë qatë dit, të regoj qatë dit, po, të është qatë dit kër i nashku në Prishtinë, ka ndodhë tri raste. Të në Sfis, i nashku të një kësia legjore me pa lëjdonën, edhe prej me si legjore i nashku në vend gjarjas. Me pa vendin që shka që shtek. Në Sfis në tha që lëjdonëa që nuk e vozit, dhe unë kom telefon kështu. Mjekësi ligjore në tha, unë tha, unë kom ka vëzite, apo edhe telefoni, tha, kom pas kështu. Si i tha, djallë asë ta qështu, ti ka vëzite, telefoni ndurë. Tha, e më kom kështu, e ka pas një loj më mitë kështu, dhe një, asë dëshim e besu. Po, me të fillun, i thashe, po dhena me palë rëjdojnë në nga. Tha, nuk u dhujmë, tha, me palë rëjdojnë, tha, më kanë thonë, s'ku dhujmë, thash. Masi të kryet krejt eksaminimi, masi të kryet krejt procedurat e kufums, lëmiksis ligjore nga mundu me papa, aden dekorin, familjarën tonë, motrën time. Edhe tha, jo, nuk bënë, e këmë kapë telefonin, e këmë thirë vetë. Thash, du të me bo me pana, thash, se nuk kena asë informacion për ta, du me dita, është e dikë në sakë, se nuk e këshën veç me fjallë. Edhe shkum aty, shkum mjekësi ligjore, e pa, që Gerdona ka vdekë, kësh pasur një plëmë, edhe unë filloha me Imran, tha kush është i smut, tha në ashtë ta nuk preferuat me hi, po unë isha rritë me Lerdone, që është mësë me e po Lerdone në vetë. Kisha kalu momentet matë mira me to si familje, si në akon krejt bashkë, edhe im aty e këqyrem, këqyrem asë zveke në imi. Thash, qka ka kjo që është po jeton 13 vite me një gru, dhe është një në dy fëmijë të s'po vjen me po. Ai thëshë në ashtë se nuk e ka atë forcen, nuk e ka atë forcen marrë me po. Apet aty, më hupke krejt sepse edhe vetë zesha me besu. Për dhejsa djali agjës, dhe se i kishë kryu ato bindjet e veta. Dyshimet e veta. Ate në kohë që është teksa. Edhe prej aty, thamë, dojnë e më shkullën e vend gjarjes. Vendin gjarjes ishte normal vend maljor, pak e frekshme, kishte sa shpia nelt, poshtë kishte ma pak vetëm pak maljarë. Edhe kur shkum aty ndodhe dhe një kontradit. Tha, i kom kap tha thmin, masi e nga shdryp aty të vetura, ku aty, shdryp që aty e nalem dhe nga vetur njëti në vend. Tha, qitu tha i nga njall, tha, u dal hej një qënaj, jo tha qënaj, u dal, tha, jo të cilë kjerit, o shku të lirdojnë, tha, unë i kom kap thmin, një shku të poshtë. Atëherë, tha më po, a, okej, okay, gjënja, këshë në vendën, që shumë së përgjërë me nësan, okej, okay. Masi kaloj, krejtë vetë, tha djallë njës, tha, e nëhenë ta kujerë dhe që këpushtë, sa dy të poshtë, haloj është ma malë, përpjet është ma mirë, kujerë dhe ta që këpushtë, e haj me kërë arë që naj, ju mërë ta së mërë të poshtë, unë në gjithë përpjet ta më të një. Në më thonë, që anaj përpjet më në gjithë më të një, është pak si, e, një ka
Kosovë. Atë tonat forca, atë fëqia, atë vrapim. Sa që më mujt me ikë, që ashtu? Ju ma tha, këna e... Këtë dhe shapet me besu, thesha jo, mërë. Që është mi apo këtë këtë orë në motërës tonë që 30 vitë, s'paten asni. Sa më kezë tashtë? Po, që është atër i në ardhë këtu, edhe këmini këshin në këtu, u ardhë atër në promje. Në imi të në këtu, u ardhë në shpitun. Kosovë? Edhe, ja spikoj ke ka pak bops, baba, për që është marrë, adin, që është led, automatikisht, po ishtë një konë pito, burë të pikje dhe zotu, që është me sa forman, lehet gruja, e në në thmive tu, edhe ti po kia, të si po ika, s'pe këtë kujtë mas, me këshu grunë. Shërë mërë grunë, se na shqiptarë nuk e kena zënë, zakon me lonë grunë, e na me ikë vetë. Gruja jote, ti ki përgjësi morale, etike, jetësore për to, ti du të me mbrujt ato, është e pa mbrujsh me e njerë, ti du të me mbrujt ato. Për gjithë shka, sepse forca e moshtit me fejnë e zdalon. Kosovë! Atër, thëj kjo jo, të lutem. Ka bërë rezistencë, Lori Dona. Ja ka shtia i durët nga malë qanë dhe ka bërë që shri ka shtia i durët gjoma qelë vetëm kaq. Tikëm të centimetra. Nuk në taj mi shtia i durët një bërë rezistencë, Lori Dona. Kosovë, më dëgjon? Një fillut me pas dyshime. Po, Jonida. Po, kam një pyetje për vllajnë. Bashk me gushëllimet, jo vetëm të mia, të ftuarve që kam në studio, edhe të gjithë ekipit që jemi munduar të ndjekim hap pas hapi këtë ngjarje shumë të rëndë. Po pyetja për vllajnë të ndjerës është si i ka parë ai marrëdhëniet në çift?